المتقين ولا عدوان إلا على الظالمين والصلاة والسلام على محمد بن عبد الله المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وصحبه ومن استنى بسنته إلى يوم الدين Allahun azze celle falenderojm prej ti falje dhe ndihmë kërkojm salavatet dhe selamet i adrojm Muhammedit sallallahu alaihi wasallam familjes së tij të ndershme shokëve të tij fisnik dhe gjithë pasuesve të rrugës së tij deri në ditën e gjykimit falenderojm dhe madhrojm Allahun azze celle që na dha ymër dhe shëndet që edhe këtë ditë të Ramazanit ta përjetojmë me agjerim me ibadet me vizitën e njëri tjetrit me pamjen e njëri tjetrit që janë begati dhe nimete të mëdha që shumë prej muslimanve nuk i kanë. Vazhdim me ligjeratat apo me nasihatet e muajit të Ramazanit dhe sot do të folim diçka rreth Nuhi alayhi salam. Kalojmë te Nuhi alayhi salam. Mirë, kush do të më tregon Ademi alayhi salam çfarë vet ka lind? Ha? Skavit. Mos e shëngjegjin mendë se na e hupën o xhallat, mos e pejdani apo. Shiçer e hup. Në bidat më pak. Do të thotë skavit kur është lindë Ademi alayhis salam. Mos krijimit të qiellëve dhe tokës dhe mos krijimit të melaçeve dhe xhinave, Allahu azza xal krijon Ademin alayhis salam. Pra Ademi alayhis salam prej krijesave është e pesta e krijuame. Janë kriju qet, toka, melaqet e gjinat dhe krijesa e pesë vjen Ademi alayhis salam. Thot krijesa e pesë, të cilën e ka krijuar i Aratis Allahu azza xal, është Ademi alayhis salam. Për këtë çka përmendim tokën para Ademit, sepse toka ka ekzistuar para se më ekzistuar Ademi alayhis salam. Dhe kjo tokë ka ekzistuar para nesh dhe ka më ekzistuar edhe mas. Dhe për këtë çka kush mendon se këtë tokë ka me zaptu dhe ka me marrë me vetë, e ka mashtru vetën. Sepse kjo tokë është dhe tëtë materja e jaratisës se Ademit a.s. edhe gjithë veneve apet ka me në marrë mërenda. E kush me ndonë se aj ka me marrë është mashtru në të bansë dhe ma shpet për mirësim. Kalëm të Nuhi a.s. Nuhi a.s. është Nuh ibn Lamik ibn Mutawashlikh, shtu përmend, ibn Khanuk. Është nipi i Idrizit a.s. është Nuhi i biri i Lamikit, i biri i Mutawashlikhit, ishte i mëri rëndë që përme thonë, i biri i Idrizit a.s. Do me thonën, është gjalli i gjallit Idrizit a.s. Nuhi a.s. është gjalli i gjallit Idrizit a.s. Do me thonë, Idriz a.s. me ka pas gjallë, Mutawashlikhi, masaj mas ati ka ardh Lamiki, Nipi, edhe vjen Nuhi, dhe tëtë i treti, si Nip. Dhe djali, është Nuhi alayhi salam. Tëtë kështu lidhen për nga mërtë me njëri tjetëri. Nuhi alayhi salam ka lind 126 vjetë mas dekes e Ademit alayhi salam. 126 vjetë mas dekes e Ademit alayhi salam. Kështu më nëmrohet historia. A i kalim, dhe të të ka jetu 308 vjetë bashkë me Ademin alayhi salam, dhe dhe Idrizi alayhi salam kalim 308 vjetë para se me vdek Ademi alayhi salam. A sa ka jetu, dhe të të Allahu alem. Kurse Nuhi alayhi salam kalim 126 vjetë para se me vdek Ademi alayhi salatu ve selam. Ndërsa në librat e Helikitabit përmendet se Nuhi alayhi salam ka lind 146 vjet mas vdekjes së Ademit alayhi salam. Që duhet të thonë se si pejgamber i njohin edhe Helikitabët këta. Për këtë shkak të Helikitabët nëse krishterët dhe jehudit, nëse merrni dhe lexojni për Nuhin alayhi salam, ata s'e parashohin, ata e përmendin se ka lind dhe të thotë 146 vetë mas dekes së Ademit alayhis salam. Nuk është me rëndësi viti, atëso me rëndësi se edhe ata e njohin Nuhin alayhis salam. Ibni Hibani rahmetullahi alayhi përmend në sahihun ati nga Ebu Umame radhiallahu anhu se një njeri e ka pyetur pejgamberin sallallahu alayhi wasallam dhe i ka thonë ja Rasulullah, e nebiun kana Adam, qala na'am mukallam,
وقال فكم كان بينه وبين نوح قال 10 قرون. Këtë e përmend Ibn Hibani në sahihun e ti nga Ebu Umameja radhiyallahu anhu, se një njeri ka pyet pejgamberin sallallahu alajhi wasallam dhe i ka thonë: "Ja Rasulullah, Ademi alajhissalam a u shkon pejgamber?" Ka thonë: "Po, u shkon pejgamber, bila Allahu i ka fol atij." Sot u shkon pejgamber Ademi dhe Allahu i ka fol atij. Dhe i ka thonë: "Sa ka pas dallim mes Ademit alajhissalam dhe Nuhit, sot dallimi mes tyre ka qenë 10 shekuj." Dallimi mes tyre ka qenë 10 shekuj. 10 shekuj dhe kjo do të thotë nuk ka kundërshtim madh dhe këtë që Ademi që Nuhi alajhissalam e ka mrinë një pjesë të jetës, do të thotë ka lind 100 vjet mas vdekjes së Ademit alajhissalam. Ne thamë se Ademi alajhissalam ka jetu 1000 vjet. Dhe natyra e njerit prom duke këshir jetën Ademit alajhissalam, mra interesant një hadith i pejgamberit sallallahu alajhi wasallam që të regon krimin Ademit a.s. dhe një ndodhit tjetër që ka të boj me jetën. Është realitet se njeri sa tjetoj e s'ngijet. Edhe jetën e ka ndasht edhe pengamber të Allah. E ka kërku shtimin e jetës Idriz a.s. ka kërku shtimin e jetës edhe Ademi a.s. Por se dalimi kosht, është kajri mas që njeri me kërku imrin, të zgjatët imri, që të bojë punë të mira, sepse fatkeqësisht kemi të tillë që kërkon që Allahu më dhonë imër dhe shëndet, që të bojë zullum aloma tepër. Kjo është më e keqja. Ndërsa lejohet që njëri me kërku që Allahu t'ia shton imrin dhe shëndetin, që t'i shtojë veprat e mira. Përmendte nga mesa sallallahu alajhi wasallam se kur Allahu azza wajel krijoi Ademin alajhissalam, Ademi alajhissalam i pa gjitha shpirtrat. Dhe e pa një dritë. Sa o Zot, çka është kjo drita? Sa kjo drita është shpirti i vllahut tënd Davudit. E tha, sa e ka imrin Davudi, vllai jem? Sa Davudi ka me tu 60 vjet. Sa o Zot, a ka mundësi me abon 100, e unë e pa jep 45.000. Sa e drejta jote, i adha këtë leje Allahu Azza wa Jalla. I tha e drejta jote, mi i dhonë edhe 40 vjet hedije prej imrit tënd, vllahut tënd Nuhit. Vllai tëm dhe Davudit. Davudit a.s. A e përmenda Davudin për fillim, a nuk thash. Davudit a.s. Dhe Ademit a.s. kur ju plotësu 960 vjet, erdhë me laqe e vdekjes me amarë shpirtin. I edini fort mirë se gjitha me laqe të vdekjes dhe me laqe e vdekjes ka amarë izën nga pengamer kurva ka amarë shpirtin. Ka ardhë dhe ka amarë izën dhe i ka thonë o pengamber i Zotit, ka ardhë dakiki me të marrë shpirtin, me izin e ka marrë. Nuk është sikur të nga së dvejt, që që një neves në vet hiq, a na hiq se kemi gajle, istu të mi piti. Gajle se kemi. Kem të hiq? Jo, me në vet në 2000 vjet kishmi lip me jetu. Subhanallah, me pengamberve ju ka marrë izin me laqe e vdekjes, me gjithat sa janë frik nga vdekja, sa janë kujdesin nga momenti i vdekjes. Dhe si janë mundu me prit atë qast? Na nuk e dim. Vdekja në dhem pa prit mas, edhe me gjithat, gajle se kemi. Kina bo vjet e vjet, gajle se kemi. Edhe nuk shirmi qaj i mërë që na kam bet me shfrizu për ka e mira. Nuk shirmi dhe për kesh shakon e para farzës atë e përmenda. Se nëse si e mësu me ledzu kur anë 60 vjet, edhe se ki menin më mësu, edhe me gjithat, nuk jenë gjenë dhe më ullë dhe me ngu Kur'an para afëzit. Kur kime ngu ti Kur'an? Kur kime lezu Kur'an? A, dhe ti kur ti bësh një mi vjetë si Ademi a.s. mos bëm bajram, së s'kime jetu një mi vjetë. Ti cidhe ki vot 30 vjetë, edhe Allah se ke mësu lezimin e Kur'anit. Edhe nuk jenë gjenë dhe mi përvel krahët, ku në dëgjën mirë, shë mirë. Kur kime nisti me mësu Kur'an? Kur ki me nisti me ngu hoxën të ledzu Kur'an? A i cidi ka bo 60 vetë, shiru dhe ne vetë, të dëri shtaj kur se mësova, s'ka me mësu kur. A i cidi i ka bo 30 vetë, të hajtë se kam vakt, kur ti bëj një 60 dhe mësaj, kur ta shok mi kejt, ka e prapa puna. Dhe kur vjen me laqa me amor shpirtin Ademit a.s. Ademit a.s. ka dalën se dhe 40 në kam me.
Do të edhe 4 jatët 14, ja ki dhonë hedije Davudit, vllajt tënd. Ato i ki minus. Jo ja ku më dhonë, njës ja ku më dhonë. Allahu Azza wa Jall, thot o Adem, të kofshin 14 edhe ty, edhe vllajt tënd Davudit. Të kofshin 14 edhe ty, edhe vllajt tënd Davudit, nga rahmeti i madh që e ka Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Ama këto që ti të regojmë, qëta është në ku përmenmi se Ademi a.s. 1000, edhe Idriz a.s. thuj se 1000, Nuhi a.s. do të përmendim 950 davet ka bo, sa ka jetu Allah bile. Nuhi a.s. 950 vet, akon davet gji, sikur se Hoxha, maj si ti bojë një 30 vet, ven ban nis me bo vazife me një gjami, i ban një 15-20 edhe i ven vakti me vdek, me dal penzi. E Nuhi a.s. 950 vjet ka bo davet, a sa ka jetu? 20 e din. Ama mus nisme na me bo bajram edhe na ka 950 me mendu se kina me jetu. Imri jon, imri i bive të, i umetit të pengamejt, a sërëm pëse ka përmejt pengamejt, a sërëm, thot ma bejnë e si ti nëse bejnë, me 60 dhe 70. Imri umetit të pengamejt, a sërëm, është me 60 dhe të 70. Nuhi a.s. Ajo që përmendet si ndodhi më kryesore tek Nuhi a.s. Në pikat shkurta, se masën e kina më zgjeru, pas se Nuhi a.s. 950 ka thirë popullin e vetë në fej. E dyta, përmendet edhe shkatrimi popullit e Nuhit a.s. dhe përmendet edhe anijet të cilën ndërton Nuhi a.s. për me shpëtu. Dhe përmendet edhe tallja e popullit të Nuhit a.s. kër e kam patë të ndreqë anijen. Sikur se një njeri shtash me dalë që ati në autoban, apo nga zibab me njësë me bo një anije, thotë se kam e mudash që këto ditë. Në thënë, ej, s'ka dejti Macedonia. Edhe ata janë tallë kështu me Nuhin a.s. kër e kam patë të ndreqë anije këtë. Përmendet e Nuhi a.s. edhe si pengamber, është pengamber i cili përmendet në sure të shumta në brenda Kur'anit. Përmendet në sure të Al-Araf, përmendet në sure të Yunus, përmendet në sure të Hud, në Enbiya, Wal-Mu'minun, Shuara, Ankebut, Safat, Iqtarabat, edhe ka sure të plot e cila është zbrit për Nuhin a.s. Allahu Azza wa Jall tregimin e Nuhit a.s. Kur'an e fillon këtu. Kështu, lëkat ërselna Nuhan ila kaumihi, fe kale, ja kaumi, ahudu Allahe malekum min ilahin gajru, inni e khafu alejkum, adhabe jaumin adhim. Edhe thotë Allahu Azza wa Jall, e kemi dërgu Nuhin të populli ti. E kemi dërgu Nuhin të populli ti. Fe kale, edhe ju tha poplit vet, narodit vet, ja kaumi, ahudu Allahe malekum min ilahin gajru, sa o populli jem, o ju zemla këtimi, o budullahe, adhërone Allahun, qka ju duhet juve, zot tjetër për posë Allahot, si ju ban dobi juve, inni e khafu alejkum adhabe, jo min adhim, dhe une këtë va tham nga se kam frikë, se Allah më zogjel, ka me ju dënu juve, me një azab të madhë. Kala l'mele u min kaumihi, inna le në rake fi dhalalim mubin, dhe i than populli nuhit a.s. than, o nuh, na, jemi të të pasë se ti e ki hu pudhën, jemi të të pasë se ke deviju, sepse ne kemi fej në dryshe e ti ki ardhë me një fej tjetër. E për këtë shak ne jemi të mendu se ti e ki hu pudhën dhe ke deviju nga feja e vërtet. Kale ja kaumi, lejse bi dhalaletum, volakin një rësullun mër Rabbil Alemin. Që qanë ishtë ashtë, këtu ashtë, ajo dalimi mes rësullë dhe nebi. Sot o populli jem, une nuk kam deviju, unë se kam u pudhën, por se, walakin një rësullum më Rabbin Alemin, por thot, unë jam rësull i dërgum i Zotit, i cili ka ardhë të jo. Dhe Nuhi a.s. është rësulli i parë. E shta shka me parashtu pyetjen, qka është dalimi mes nebi dhe rësull? Dalimi mes nebi dhe rësull. Nebi është Ademi a.s., është Shithi a.s., është Idrisi a.s. A Resuli i parë është Nuhi a.s.
Nuhi alayhi salam. Nebi është çdo pejgamber të cilët i ka shpallja apo i ka ndonjë fletushk. Apo Allahu azza xal ka fol me te, ama Allahu se ka urdhëru që ai shpallin e tij me shpërnda tek njerëzit. Do me thonë, Allah azza xal atë pejgamber e ka mësu, i ka zbrit shpallja, i ka ardhën shpallja prej Zotit, ama Allahu si ka thonë, qu dhe shko, mësoj njerëzit filan vendin se janë të bu kështu e kështu. Kurse Resul është pejgamber të cilët i ka ardhën shpallja prej Zotit, dhe Allahu e ka urdhëru që atë shpallje me va mësu njerëzve, me va kalzu njerëzve, që njerëzit mi thirë në fe. Pse rastisht Nuhi a.s. është Resuli i parë? Nga se prej Ademit a.s. deri tek Nuhi a.s. nuk ka pas shirk dhe kufër. Këtë njerëzit e kanë besu Allahun azzajel ashtu si duhet. Nuk ka pas kufriate, nuk ka pas daralejte, nuk ka pas veprat këqia. Porse, gjithë njerëzit kanë qenë në fejnë e pasër, në besim të pasër, dhe kanë adhuru Allahun azzajel me akide dhe besim të drejtë dhe të sinqerë. Ashtu si e kanë pasë të obligushme, e kanë adhuru vetëm e vetëm Allahun azzajel. Dikush ka me pyetë se çka ka qenë detyra e Ademit a.s. dhe çfarë ka qenë detyra e Shithit dhe Idrisit. Semi detyra e këtinve ka qenë që ata me pranu shpallën e Zotit, edhe nëse janë pyet me u tregu njerëzve, apo nga vetë dëshira e tyre që njerëzve me u mësu vepra të mira. Shembull, ato e kanë ditë zikrin dhe e kanë ditë tesbihin, e këta vetëm kanë nxit njerëzit që me bë alo më tepër zikr, alo më tepër tesbih. Ama çka në mes të tyre s'ka pas çufër dhe dalalet. Këtë njerëzit janë kon nuk të drejtë. Këtë njerëzit janë kon nuk të drejtë dhe në besim të vërtetë dhe të sinqertë. Dhe kjo është shkurtimisht dallimi mes nebi dhe resul. Për çat numri i nebijave kalon mbi 100.000, këtë ta dini. Numri i enbijave është më tepër se 100.000. Kurse resula sa e kemi? Kush e din? 25 resula janë. Resula janë 25, enbija janë mbi 100.000. Do i dim me emra, do nuk i dim. Do i ka përmend Kur'ani, do nuk i përmend Kur'ani. Shithin alaihi salam, Kur'ani se përmend. Përmendet në për hadithet pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. A keni lexuar emër Shith në Kur'an? Ha? S'ka Shith në Kur'an. A me Idrizi, edhe pse është nebi, sikur Shithi, përmendet në Kur'an. Që qënë janë me një derejgje, me një mertebe janë, njonit i përmendet emri, njonit i përmendet emri. Edhe prej 100.000-ve disa përmenden në Kur'an e disa nuk përmenden. Disa përmenden në hadithe të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam e disave nuk vudit hiç emri. Disa enbijave nuk vudit emri as pak. Kurse resula i kemi 25. Që do të mundohemi ndërkohë që ti përmendet. Në vazhdim të sa minuta kanë? 30 minuta. Dhe të vazhdojmë dërësin e Nuhit a.s. në të nejësërmën. Lusim Allahun azogjel të kemi dobi nga i gjithë kjo. Që të mos i shtem dërësit ma të përse 30 minuta. Ka dikush është të lotë, ka pun të dhejta. E lo me gjithësin qelë, nëse dikush ka me parashtrun të një pytje, është i mirë sabër. Allah ka oftrazi për sabërin dhe durimin. Selam alikim. Ndep. Panoj. Ato që në nuk një vjetë, edhe të shkretin që të shkallë vjetë. E se vabë ato një vjetë, në pasë në nëmë atë. Allahu Azzajal, sikur që va ka bo nasip që ativje me 11 punë me 1 gjenet, umetit e Muhammedi sasërë mi japan nasip me 60 vetë, me 70 vetë punë me 1 gjenet. Kjo është për parësi për neve, nuk është mangësi. Sa jo është dash mu lodhë 11 për me fitu gjenetin. E te për 60 vetë kisha sa me fitu. Kjo është, do me thonë, për parësi e jo, nuk është mangësi e jo. Ademi a.s. Sa ko namaz ka falë? Në nga 5 ko? Ndita po?
Nuk përmendet, përmendet se është lut. Se është lut. Ama si është lut, çka është lut nuk përmendet. Ademi a.s. dhe tëtë është lut, ka falë namaz, ka bo doa. Ama si e ka falë atë namaz, si e ka bo atë doa, nuk ka. Haditha apo ajete që i tregojnë formën e lutjeve dhe adhurimeve të cilët i ka realizu Ademi a.s. Numrimi i viteve tek ata është bërë do të thotë njerë mas njerë dhe Allahu Azza wa Jall i ka bo 12 muj prej atë ditë kër i ka kryu qenin dhe tokën. Për kësha këtët Allah dhe në Kur'an, inë në iddët e shuhur, inë Allah hithë në ashera shahran fi kitabillah, ja unë me khalëka sëmawati vel ardhë. Që qëni, sot numri i muajve të kallahu, numri i muajve të kallahu është 12. Që përmendën në librën e Zotit, ja unë me khalëka sëmawati vel ardhë, prej asoj dite kër ka kryu qenit dhe tokën. Dhe të të mujt, ditët, janë ditë, para se marrë dhe Ademi a.s. Para se marrë dhe Ademi a.s. Dhe të ka egzistu nata dhe dita, para se të kriot Ademi a.s. Dhe të të mujt kanë qenë definume, e kur kanë fillu mi numru, është, dhe të të në disa faza, e para Ademi a.s. ka fillu mu numru kështo, është kriju, masi është kriju qetë, tokët, tokët dhe të të melacet e gjinat dhe Ademi, edhe masën e ka fillu prej ditës parë të krijimit të Ademit dhe kështu me radhë tek ne. Urna. Kam jardë minutë edhe Shuajbit. Kam jardë dakikë edhe Shuajbit. I vjen rendi edhe ati, mos t'i kcejmë devësët para vakët. Vetëm për Ademin, për Shithin, që i kemi shpjegu. Për pejgamberin që s'ka ndarë dhalo, vim një vend momenti i shpjegojmë. Do të merren ta çe, më mirë. Ademi a.s. është kriju ditën e xhumo. Ademi a.s. s'ka lind, keni kujdes. Ademi a.s. është kriju. Ademi a.s. është kriju ditën e xhumo. Është largu prej xhenetit në ditën e xhumo. Edhe kiameti ka mu bon në ditën e xhumo. Edhe kjo tregon madhështinë dhe vlerën e ditës së xhumo. Si? Allahu Azza wa Jalla thot krijova qejt dhe tokën për 6 ditë. Për 6 ditë, fi sittati ayyam përmendet. Për 6 ditë. A shifni se i përmend Allahu ditët para se mi kriju qejt dhe tokën. Kur i kemi numrimin. Edhe këtë na e bën me dijet që njerët pse është përmend numrimi, pse janë përmend vitet edhe mujt, nata, dita, që njeri me logarit vetë vetën, mësë me shku, mësë me quj jetën pa ushal, që me pas rënd, me dit, ditën që ka i të bo, natën që ka i të bo, edhe me dit se çdo dit që kalon, ti e minus të kamit ma pak. Na, fatkecish, kur bina me flend, sojna ilhamdulillah, e kalova ditën, jo, thuje, stak, firullat, që ka bo në sot, se më kjo dita nuk thejet. Një dit minusi, ma pak i me jetu një dit. Sot nëse na i banëm deri në ora 2 jet, i na minus këto sahat të kemi. Qëket 30 minusi që argjumë, së na kthejt më kur. Allahu Alam, a kina në mujtë nesër me jetu këtë 30 minusi në derësit. Për këshak, du të me shrizu tokën, du të me shrizu kohën, natën dhe ditën. Që e përmende se jemi pasar dhe qëtë e shikit dhe leselam, edhe se u ka shkatru pokën në shikit. Ja, populli i Shithit, Ademi a.s. dhe të të përmenim hadithin e pejgamberit s.a.s. para se me vdekje ka da Shithin e onësh dhe e ka kallëzu dhe nasihate. I e ka mësu si më lutë, si me bo dua, si me adhuru Allahun, edhe i ka kallëzu se ka më ardhë një tufan i madhë që ka me shkatru njerëzimin. Dhe shkatru të gjithë njerëzimin bejtët veç Shithi a.s. edhe kabilja e Shithit. Ndërsa,
29 djemë tjerë, edhe 19 qika tjera, shkatron dhe vdesin, se shithi e merë për gruje njënën për qikave të ademit. Apo? Ato shkatron ketë 90 djemë, 90 qika, me gjithë djemë qika që i kam pas, ato shkatron jetë gjallë shithi me qikën e ademit, me grune vetë, edhe me e vlat që i ka pas. Edhe prej atimve fillon zhvillimi njerëzimit tjerë. Për këtë shak Idrizi a.s. Kërë përmendëm Idrizin, ku kësejt në sejbi ti, kësejt të shithi. Nuk kësejt as të Habil, as të Kabil, as të ato tjerë. Po kësejt të shithi sa e ka met. Ato tjerë s'kam pas e vlat, më zhu ka met kur gjopi atimve. Ato me gjithë e vlat të vetë, me gjithë një pat të vetë e janë shkatru. Gje e cekja, unë disa gjona i cekja harëj mi shpjegu. O shmir me ndërhi ka pak, se do gjona më hikin edhe mu, pa t'jala. Aja, atur jemi të ademi. Se o kriu ademi, Allah cekja t'i ju, sa kohë? Njerën e pa. Ademi në lejseram, na përmendëm se Allah Azogjel e ka kriu pre gjitha lojet e tokës. Pre gjitha lojet e tokës. Ka urdhru me laqët që me mlejt pre gjitha lojt e tokës, është kryu prej tokës së but, prej tokës së fort, prej tokës së zes, së verë, së kuqe, prej tokës që ka erë të keqe, prej tokës që nuk ka erë, prej tokës që ka erë të mirë. Dhe për kështë shak kemi njerës lojlojshëm. Kemi njerës, kemi tokë, prej tokës që e pi ujnë, prej tokës që se pi ujnë. Kemi njerës të cëtë janë cërë, si kur toka e cërë. Kemi njerëz dzi, kemi njerëz dbarës, kemi njerëz dverë, kemi njerëz të kuqë. Gjyrat e njerëz vjen si pas tokës. Kemi njerëz që e marin fjallën më njerë, si kur ajto ka e kipa, janë do tokë gjuju i më njerët pe. Ama ki do tokë, ka gjuju i baza e mbotë, se pe. Smeraj, thuj këti qka të dush. Haj thave mjaltë, aj se merë. Haj thave i ufëll, aj se merë. Kur gjo? Spranon kur gjo? Kemi do të tokë që i vjen era, tokë që si vjen era. Njerëzit që i vjen era pak më shumë, njerëzit që kanë erë më pak. Apo disa dietare kanë komentu, njerëzit që kanë punë të mira, që kanë punë të qia. Kemi tokë të butë, njerëzit butë, po edhe kemi tokë të sërtë, të vrashtë. Që do me thonë në thejë cikur me kongurë. Kemi tokë që në gjitët, kemi tokë që nuk në gjitët, dhe i vejkoqë. Ki njerëzë që si të të ngjitët si rriqën, se në shkep. Ki tjetër që për me afru dush 10 vjetë me bo, mi bo ma betë që një ditë një laftët atope. Pjellore dhe jo pjellore. Po, kemi tokë pjellore, kemi edhe tokë jo pjellore. Edhe kjo është. Për qatë ki njerëz të cëtët bëjnë thmi, ki njerëz të cëtët nuk bëjnë thmi. Ki gratë të cëtë lindin, ki gratë të cëtë nuk lindin. Edhe kjo na e ban me dije, se na kush jemi. Se na kush jemi, na jemi të krijuar prej tokës, prej pjesës më të poshme që e shohim, a na mundohme më bo njerëzit ma vazhni në dunjo. Mendjem dhej. Mendojmë se dim mas mirë, jemi ma të fortë, ma të menqmit, ma të. E u dhe billa. Na jemi të krijuar prej tokës dhe du të me konë modest, të urtë dhe të butë. Kjo e shkurtimisht. A për sa dhe të ka krijuar nuk përmendë. Nuk e di. Më mirë me thonë, nuk e di. Ka të pjesë ka nejtë si figurë, ato me di se jamë. Kur në? Tani ma se ne e ka bënd gëmë që në nërë. Si? Se në gjitha argumentet fetare përmendit se referencë për matjen e mujtë është hona. E jo dili. Dhe për kështë shkak, dili është i njëjtë. Edhe në fillim të mujtë, edhe në fund të mujtë. Ti edhe në fund të mujtë e ki në zetë, edhe në fund të mujtë e ki në zetë. Po edhe në mes të mujtë e ki në zetë. Ama jo, hona del e plotë. Dhe të hona kur del, del qka? Hilal del. I thënë harkë, apo? Masa në fillon më rita, si pas ditëve si kalojnë rritët edhe hona. Edhe kur bëhet hona 15 që çka i thënë, është hona e plotë, rumullak. Rumullak, që është e heshme si nuse i thënë.
Kështu i thënë honës 5 mëjqe, thënë është e heshme si kur nusja, apo nusja është e heshme si kur hona 5 mëjqe. Edhe masënë, majësit kalu e 5 mëjqe, majësit bote e plot, fillon ka në qitër më zvoglu deri sa të hargjot krejt, edhe dole apet. Që do me thënë honë, ndronë, edhe si pas honës ti mund është me ditë se cëla ditë i e sa i e, pse ajo e motë kohën. A mund është ti me ditë me dilë, sa i në fillim të mujtë, a në fund të mujtë, së mund është me ditë me dilë. Mund është me ditë me honë, veç me honë. Dhe për këshak matës i kohës, i ditëve dhe netëve, është hona. Dhe për këtë shkak, hona del natën, sepse ndrimi i kohës bëhet natën, jo ditën. A ka mundësi, më e thonë, mas 12 natës, kur ta falë në drekën? Dala shijeti. Nuk është sahati, takvimi, nuk ndrot mas namazit drekës, por ndrot natën. Si pas takvimit me honë, ndrot mas namazit takshomit. Apo? Jo në 12 natës, kur është plotësi e terit. Për këtë shak, do të thotë mjetë matës i kohës është hona, e jo, dili. Halo, si pas historis, në fam historis, shenstarë, njerëzit për para nuk kanë vidh me kohë, ashtu dhe me alë pasë me shkrimë, ashtu dhe në bërë ngullë, në bërë gurëzi, edhe para njerëzimi ka pasë në pasë të dhe kohë, në të nësori në të e shti e kam fjallën, që se kam folën, Adeni A.S. to, popri, në kem të gjithë, që se kam folën dhe së vejti, farë gjuhë kam folën dhe në të sëzdirë, që farë gjuhë kam folën, para që shë janë mërveshë. Pytja është, sot na e dim se njerëzit nuk kanë ditë me folë dhe nuk kanë folë. Janë marrë vesht me nishone, kështu do të thotë, me përshkrime, kështu me ratë. Thena, kështu thënë ato që mendojnë se i kanë preardhën për majmunit. Majmuna thënë kështu. Ato që janë majmuna, ne thënë kështu. Majmuna i një, thujni kështu, s'ka lidhë, s'dini me folë, me nishone, me isharete, mirë një vesht, pëse majmuna i një, s'kanë fajone. Njerëzit pita Ademi a.s. Deri sot, deri në ditën e kiametit, kanë ditë me folë dhe kanë me ditë me folë. Habili dhe Kabili, kur si janë marrë vesht, që kanë bo, kanë thonë, hajde pa i prejmë ka një kurban, pa i lomë ka një kurban, e kuj kam ja bo kabul Allahi, do më thonë, a i kam e marrë filan qikën për gruje të vetën. Dhe i ka thonë, le aktu lennek, për mendit Kur'an, ka thonë, kam me të vra. Habili si e ka kësi, ka thonë, le in basat të i leje jedeke li te këtu leni, ma e ne bivasit i leje jedje li e këtu lek. Ka thonë, o vla jem, ti mi se mu ma zgjot dorën për me më vra. Une se kam menjen ti me ta zgjot dorën për me të vra, s'ka me ta këthi, vra jem. Une testim t'jam të bo. Kur oni thotë se ato kanë ditë me folë dhe kanë folë arabqe. Kanë folë në gjuhën arabe. Dhe Allah ma zëgjel, masani i thotë, inna khalaknakum min dhekirin wa untha wa gjallnakum shuhuban wa kabajle li ta'arafu. Thot na juve ju jaratisim ju kryum pre një buri, pre një grus, pre Ademit dhe Havës. Wa gjallnakum shuhuban wa kabajle li ta'arafu. Edhe ju banëm juve fise edhe popoj, fise dhe narode, që të njifeni me zveti. Të keni ngjyrat të ndryshme, të keni gjuhë të ndryshme që me folë me zveti. Do me thonë ngjyrat edhe gjuhët kanë ekzistu pre krijimit të Ademit a.s. Dhe na themi, ajo që dikush e thotë se njerëzimi për para s'kan ditë me folë, llojet e shkrimeve pa. Na shkrujmë latinit, kirilic, ato shkrujnë gjuhë arabe, kanë shkrimin e vetë. Gjuhën arabeske, apo arabik që i thënë. Dhe këtë e thënë ato që janë majmuna dhe ato që i kanë preardhën për majmunave. Na muslimant, ja, i kina preardhën për Ademit a.s. dhe kështu e kemi besimin, dhe kështu lusim Allahun edhe të na marrë shpirtin. Wallahu a'lam. Kjo është e vështirë prej asaj se shkrimin që jam bënë për çun shpella. Edhe si rrjedhoi asaj, na mendojnë se nuk kanë ditë me fol, po kanë mobilizatim. Ja, shkrimet janë të lëshme. Ka shkrime që janë me përshkrime. Shembull, kur ka dash me thonën ai se dilli ban dritë, dilli ban dritë, e ka vizatu një dil, edhe ka vizatu dovia që me tregu se dilli e prejze. Në më dhonë, kjo është mënyre të shprejhjes.
dhe mënyrë e komunikimit, nuk do me thonë se ata s'kan ditë me folë. Nuk do me thonë se ata s'kan ditë me shkrujtë. Ai kur ka dash me kalzu se në deti ka peshk, e ka vizatu një deti, edhe e ka vizatu edhe një peshk. Dhe ka tregu se ki deti ka ketë malukat. Na nuk e vizatujna detin edhe peshkin, po thejna në deti ka peshk. Në e në shkrena me ë, dë, e, të, i, ka peshk. Edhe e marrë në vesë, du të me pru detin e kofën me peshk që me kuptu. Kjo është mënyrë e komunikimit, që nuk donë me thonë se njerëzit s'kan ditë me folë, as me shkrytë, as kur gjohë. Ja, ata kanë ditë me folë, në të formën e vetë, kanë shkrytë, në shkrumën e vetë dhe kështu me ratë. A ato që s'kan ditë, s'kan dashtë me mësu, s'kan dashtë me mësu. Ti sot ki njerëzit e cës din me shkrytë, a e din të kjetë? Sot ki njerëzit që e los din me shkrytë e imenin e vetë. A ma e di me folë. Shkon, që sot e sot, ki, shkon i të letë njoftime të Beko, ki njerëzit di me dhonë në shkrymë, mi e pëgjisht. A ma e di të folë, është i menqëm. Di të letëzëj Kuran, unë e di njerëz, di me shkrytë, a ma di me letëzëj Kuran. Di me shkrytë arabisht. A imenin në vetë di të shkryje shqip. Pse ai ka dash me mësu leximin e gjuhës arabe dhe shkrimin e gjuhës arabe, s'ka dash me mësu shqip. Nëse na kjo gabim është në parim, se ti dush me dit shkrim leximin e popullit tënd, ama nuk do me thonë se pse s'di me shkrujt, ti s'di edhe me fol. Ki njerëzit të cës din me fol, ama din me shkrujt. Është Mehmet, ama në dëgjan, a i shkrun. Apo ki shurd Mehmet, që me përcjellën e harfeve ai din me lexu. Ki të verbër të cilët lexojnë Kur'an. Ki tash shkrim të posaçëm për ata që nuk shohin me të prek me lexojnë. Edhe unë kum pa njerëz të cilët lexojnë Kur'an me prekme. Kum pa njerëz i hoxhallar. Afoza plot ka. Jo, yeah, lexojnë me gishta lexojnë. Kum pa hoxhallar që mojnë derisa duke i lexuar librat me të prekme. Në Medinë kum pa në vetë. Kjo është shkurtimisht besoj përgjigje e pyetjes tonë. Po. Po punë ka çfarë drizi. Çka ka dorë? Po më mos pyetë. Ju pak as ti ke fondi po të se bëj. Po ka pas caktuar me për më mos pyetë. Në qindën e katërt apo të mund të tokë diku. Ai ka pas Idriz alayhiselam ka dhënë ka pas caktuar me që me dhonë shpirtin qelën e katërt. Oh. Edhe vet e kalip kaderin e vet. A me lego e kalip në tokë? Ja, me Gjibril Alisam ka në tokë. Ka mu taku me Idrizin. E ki ka thonën, më si këti ki me shku në qelë, qëllë i selam me laqën zdekës më smamare shpirtin, në të mazgatë e imër e këpatë. Kështu ka ndonë do dhije. A takimi mes Gjibrilit dhe Idrizit është bënë tokë. A e ka marrë me vetë, masane, e në gjithë rëstimit është taku me melaqën e vdekjes. Po, në shalë mos të ivan mirë, në qështën e vullnetit njerëzohë. Për shembol, është ndohë, për shembol, në vdekjes. Aja është për shembol, ama ka të shabë për shembol që vetë do me bënë ti, vetë do me bënë. Edhe me ato me mërë është me ndryshuve të diçka. Që për shembol, me hi për shembol, që ti e shë një bankë në to. Edhe hinë të banka, një mërë parë, në kuka. Edhe që ti banë është i bankë, edhe normal, në haram. Edhe banë, edhe shti zoti e di që për ato. Që e di zoti që që ka ndohë. E kje haram për të. Ok, ama për shembull edhe vdekja, sikur me marr është unë me vra vetin, ajo është vetë e di e boj, vetë e boj, është i zoti, ama ka caktu e mua që në cëllën ditë me vdek. Është ti, ama zoti e di edhe si qështë ka me dejko, apo, zoti e di të qështë. Është ti unë e kur e marr edhe mëzë vetën, atëherë, a është e shkru me që qështu, Allah azza jall Kur'an, po, lënë të përgjigjë. Allah azza jall Kur'an e përmend, "Wallahu khalaqakum wa ma ta'malun." Allahu ju ka kriju juve dhe atë që ju e veproni. Do të thonë se Allah azza jall prej çastit kur neve ne ka kriju, e ka ditë se na
sa kena metu, si kena metu, qa kena me vepru. Bile, bile, përmendin hadithin e pejgamberit sa selam. Ja, thot, fejum fekufihi ruhu, fejumaru bi arba i kelimatin, bi ketbi riskihi, wa ejelihi, wa amelihi, au shakijun, au sa'id. Thot, Allah vazhajal, thot, e dërgon me laqen, që me adhon shpirtin thmijes duke qenë në bark të nanës vetë. Thot edhe e urdhëron me laqet që me ashkryt 4 gjana. Me ashkryt riskin, me ashkryt e gjelin, me ashkryt riskin do më thonën, a ka me tu i pasën apo i varfën, ka me pas manga se me pas manga. E gjelin se kur ka me vdek dhe pse ka me vdek dhe si ka me vdek. Këshirë ma latu konë bark. Alas ka dalë në dunjo, pa folën e. 4 mui i ka 7 zani, nana e vetë, ati i vjen çdo sen i shkruat. I shkruat wa amelihi, i shkruat edhe punat, që ka me punuaj? Ka me shqit në bitë pazar, ka me bo inxinjer, ka me bo doktor, ka me bo hoqë, kundra gji, ketë i shkruat. Shekio në sajt, i shkruat a ka me tu si njeri i lumëtur, apo ka me tu si njeri i mërzit. Ki njerëzi ka para, ma është i mërzit. Ki njerëzi është tingal, a ma njeri ma i lumëtur në dunjo. Dhe më thonë, lumëtoria është diçka, pasuria është diçka. Pasuria nuk bënd lumëtur. Që du me thonën, se Allah Azogel e din gjdo sen para se me bo, ti si ki me bo dhe qka ki me bo. Por Allah Azogel nuk ta obligon që me bo ashtu. Pse? Ta ka që Kur'anin dhe sunetit që me ta mësut mirën dhe të keqen. Ti e din se qka është bonk, edhe e din se qka kom bonk. Bonk s'ka çokolada. Bonk ka pare t'huja. Pse ti ki himi vetë? Allah i ta ka mësu se haram është me vetë. Pse ti shkon me vetë? Po funi funit, ti pse ki bon një jetë me vetë, kush ka thonë se një me ki me vdekë? Para derës, bonkës vjen me laqë që ta merë shpiti, vdi që te pragi bonkës. Kush ka thonë se ki me inë, ti pse ki bo plan? Edhe argumentimi me kader është haram, nuk lejo. Na themi se Allah e din të mirën dhe të keqen, e ka caktu se na sa kina me tu, ku kina me tu, si kina me tu, dhe kur kina me vdekë, si kina me vdekë, kete besojna. Por Allahu na i ka mësu të mirën dhe të keqen, na ka bo farz që me ju afru të mirës dhe me ju largu të keqes, edhe na i kina obligim me shku ka i mirë, me largu ka i keqa, e jo me argumentu me kader. Wallahu a'lam. Për tha. Sot Allahu Azzawajal, At-talaku marratan fa imsakun bi ma'rufin aw tasrihun bi ihsan. Sot Allahu subhanahu wa ta'ala dhe talaki është diher. Për strejtën. Ose e man me të mirë, ose i thulam të mirë gruje. Unë e ti ma sot si në bure gru. Du me thonën, a i cidi grujës vetë, i thot treher, nuk je gruja ime, a i ka haram me fletë më matë gruje. E ka haram një njerë i cili e ka lëshu gruën e vetë tre herë për së katërti, e ka haram me i thonë asoj gruje oj gruje. E jo më me flejt me ta, e jo më me bëth mi me ta. Për këtë shak, pejgamberi s.a.s. thotë të rethën, hezlu hun në hezlu e gjedë duhun në gjedë. Diku unë e di se shta shaka me më thonë dikush, po unë e luj me gruën teme. Thotë pejgamberi s.a.s. janë tre gjama. Thotë edhe kur folë të kesh është për një me, edhe kur e ki për një me, është për një me. Dzijet me ka krejt. Edhe kur lunë, dzijet për një me, edhe kur e ki seriosisht, dzijet seriosisht. Ka thonë njëna prej timve është edhe shkrorzimi i grus. Mi thonë grus për të lonë. Mi thonë grus për të lonë. Për këtë shak, fjala për të lonë është fjala e fundit që du të me thonë. Jëtë na, shkon të shpia se ka fshin shpijen mirë, qu, ade për qëtë në nëte, së du më të fisa. Që se ka fshin shpijen? Ha? Mas 2 minutave, e shë ato të kesh bashkë. Do më kjo nuk është fej, kjo është loj, me lujt njeri, do më zonë me parimet fetare. Dhe themi kjo është qështje serioze, që muslimoni fjallën po të lonë, të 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 melon fjallë të fundit, kur s'ka, mos e ha, kur qish ma atë gruje. Atër i thu, po t'lon, edhe ajo gruje mos është gruje jote, pisatën ato. Ajo, shirë martot me dikan tjetër, ti martosh me dikan tjetër, kur kujtë kur gjo. Edhe që është ma e rëndësishmja,
se gruin të cilën e lën 3 herë e ki haram me këtij prap. Derisa të martohet ajo me që tërkan, e nëse e lën ai ti ki drejt me martuafet, për ndryshe ja. S'mundet ti me lën 3 herë. E çon te baba vetë lën, mos ditëve shkon e merr. E çon te baba lën, mos ditëve shkon e merr. E çon për streti, a mos ka më marr. Lëm të mirë. Ajo duhet më martu me tjetër burr. Jo vetëm më martu, po duhet më pas edhe marrdhënie intime mat, që ti më pas drejt më marr. Pse se në kohën e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, një grua është anku nga burri i vet edhe është do. Ma si është bo një qam me qitrin bur, ka ardhë dhe ka këku për nga meri sallësëllëm që të kësej të buri i parë, që e la. I tha për nga meri sallësëllëm, i tha la hatta të dhuka ose i lete ha u e të dhuki ose i lete hu. Ka thonë një, dhe i risa të knaqesh me atë e të knaqet me ty. Do të deri sa të bëjnë një marrëdhënie s'ka mu kthitaj. Ma si të bëjnë një marrëdhënie në të ditë, bëni burë grye tamam si ka hije, atëherë ti ki drejt mu do pikë këtij burri. Edhe atëherë e shoh me atë dojmë nuk dojmë. Që do më thonë, nëse dikush një grua le 3 herë, nuk ka drejt me kthi prap çka po kesh ti tash. Nuk ka drejt me kthi prap derisa të martohet ajo me tjetër burrë. Përket shak dhe të të këshila e më është që të kemi kujdes me fjallët po të lo nuk po të lo kështë mëra. Gruja lijet, por pun të mdhaja. E dimna si lijet gruja. Dhe për pak e për shumë nuk lijet gruja dhe fjallët e lojnës nuk përdora. Wallahu a'la. Më jenë për ashtysh, fjallët e gruja me lëmbujshme. A mundet dhe lejo? Mundet edhe gruja me lëmë gure, kështo e lëmë. Gruja ka drejt me ngrit iniciativ për ndarjen prej burit. Dhe do të thotë mbledhën burrat, Aleksandr, mbledhën burrat, edhe në këtë rast, do më thonë gruës nuk i jepet mehri, sepse ajo vetë ka kërku munda. Sikur se ndodhë shpesher, nusja del për shpiz, pa i vetë kërkan shkon të baba e vetë. Taj vetë kërkan të qohë delë shkon të bërë vetë, të të rashë burin. Edhe qohën burat masënë i lipin dhe më shpëvlim për burit, thëmë se ka flenjt me ketë. Ka konë beqare, më nuk është beqare, jo thejna. Ska dhe më shpëvlim. Për kundra zi, ajo du të miksi kitë e di që i ka morë me aksi prapë, pëse ka dalë për i shpiz, pa i thonë kur kush delë. E kur dalë për i shpiz, kur duke i thonë buri, delë hop, atër pa. Pagut, mehri, do të thotë dhe gjitha procedurat që janë në fejt njofshme, do të thotë ai duhet mi marë përsi për burit që i ka thonë shka. Ama kur dole vetë prej shpis, të thonë këtu kemi më problem, pse ajo e ka si i marveshen, pa i thonë kërkush, pa i zinë e kërkujt. A gruja muslimone nuk gudzon me dalë të pragi i deres, pa i zinë e burit, e jo më të ka përcej pragin. Kemi kujdes të regula dhe këto parime fetare. Jo, sa në vërtet që Adeni Alesan ka ditë edhe kejtë gjusë, ka do të vinë edhe mas, të e ditën e shametit? Nuk e di, valla. Ja. Ka mundësi me konë, nuk e di, valla. Nëse e kemë dëgju për Deni Ozës? Ja, do të dëgju, po të ashtë që ka e rështë. Nuk e di. Ka ditë, dhe to, ka e mpojë, ka do të folë, të e ditën e shametit, kejtë gjusë, ka ditë. Nuk e di. Ola, razi kërë. Talebet në të afronë që janë për me lezu Kur'an.